Përshëndetje. Kryetari i Bashkisë Tropoj, Rex Biberi, i denoncuar më parë nga Partia Demokratike dhe nga emisioni investigativ Piranjat për një seri shkeljesh për prokurimet publike dhe jo vetëm, sot ndodhet në masën e sigurisë arrest shtëpie. Biberi akuzohet për shpërdorim detyren bashkëpunim për projekti den e ndërtimit rrugës stacioni anijes Palç Guri Lulës, duke sjell një dëm prej 2.7 milion euro. Edhe pse nën masë sigurie, ai vjon i pashqetësuar me shkeljen e ligjit. Pasi u komunikua masa sigurisë arrest shtëpie, zoti Biberi, duke uzurpuar kompetencat e Këshillit Bashkiak si i vetmi organ i cili kryen komandimet në detyrë në rast vakancet kryetarit, komandoi në detyrën e kryetarit Bashkisë Tropoj zëvendës kryetaren zonjën Islamia. Qytetarët denoncojnë gjithashtu se pas vendosjes masës sigurisë, Rex Biberi ka kthyer një bar kafe në zyrë ku firmos e plotson shkresa e dokumente. Partia Demokratike apelon në mënyrë urgjente respektimin i ligjit i cili duhet të jetë i barabartë për të gjithë. Prandaj, kërkohet menjëherë 1. Shfuqizimi i urdhrit brendshëm të kryetarit nën arrest numër 292 datë 9 shtator 2024. 2. Emërimi me shumicë votash nga këshilltarët bashkiak të njërit prej nën kryetarëve të kryejë detyrën e kryetarit. 3. Organet ligjzbatuese të monitorojnë nga afër respektimin e masës sigurisë arrest shtëpiak nga ky person. Faleminderit.